Gjikandi ekonomik Albi Group zotohet se do të sjellë përsëri vende të reja pune. Kjo u bë ditur përmes një konference për media gjatë ditës së sotme. Në takim u kumtuan tre informacione që do të ndikojnë pozitivisht në ekonominë e tregtinë e vendit tonë. Fillimisht, u njoftua hapja e qendrës Albi Mall në qytetin e Gjilanit, zgjerimi i Albi Mall qendrës në Prishtinë dhe nënshkrimi i bashkëpunimit me hotelin prestigjioz Radisson. Norja Humolli, e cila është menaxhere gjenerale për hulumtim dhe zhvillim në Albi Group, tha se Albi Mall në Gjilan do të zënë një pozicion strategjik me një hapësirë totale prej 70.000 metra katror, përfshir Albi Mall me 35.000 metra katror dhe Albi Rezidencën me të njëjtën sipërfaqe. Ky projekt impresionues investiv ka kushtuar mbi 40 milion euro. Investimi do të ndihmojë në uljen e papunësisë duke krijuar mbi 500 vende të reja të punës, duke kontribuar në rritjen ekonomike të qytetit dhe e rajonit të tij. Ky vend do të krijojë lehtësira për blerësit nga zonat përreth, përfshir Preshevën, Bujanovcin, Kumanovën e vendet e tjera. Projekti Albi Mall në Gjilan ka një vlerë të shtuar edhe nga Albi Rezidenca, një kompleks rezidencial që do të ofrojë 175 apartamente, të cilat do të plotësojnë nevojat për banim të qytetarëve. Përveç kësaj, projekti përfshin mbi 1000 vend parkime, duke rritur qasjen dhe do ta bëjë më të lehtë për vizitorët dhe banorët. Për blerësit e vizitorët të Albit Mall në Gjilan, oferta do të jetë e pasur dhe diversifikuar. Lista e brendeve të njohura, vendore dhe ndërkombëtare që do të jenë prezant në këtë qendër përfshin emra të njohur si Albi Market, Albi Hypermarket, H&M, Pull&Bear, Bershka, New Yorker, Mango, Armani Exchange, Hugo, Guess, Levi's, Springfield, Carpisa, Parfois, Women's Secret, Ozilek, Rossmann, Playland, Pizza Hut dhe shumë brende të tjera. Kjo portfolio e brendeve do të sjellë një përvojë të re të blerjeve të nivelit të lartë për vizitorët, si dhe do të vendosë Gjilanin në hartat e lokacioneve të rëndësishme për tregti. Një aspekt thelpsori këtij projekti është krijimi i vendeve të reja të punës në Gjilan. Ky investim do të ndihmojë në uljen e papunësisë duke krijuar mbi 500 vende të reja të punës, duke kontribuar në rritjen ekonomike të qytetit dhe rajonit të tij. Në anën tjetër, projekti i zgjerimit të Albi Mall në Prishtinë, investim ky prej 30 milion eurosh, do të cilë më shumë hapsirë për shërbime tregtare dhe do të ofrojë një gamë më të gjerë të opsioneve për blerësit. Ky projekt do të cilë përfitime të dukshme për ekonominë dhe tregun e punës në Prishtinë dhe rajonin përreth, me hapjen e mbi 600 vendeve të reja të punës. Zgjerimi Albi Mall në Prishtinë në mars të vitit 2024 është një projekt ambicioz që do të përfshijë shtimin e më shumë se 35.000 metra katror të hapësirës tregtare. Kjo do të thotë që qendra tregtare do të arrijë hapësirën prej 135.000 metra katror dhe përfshijë një investim të konsiderueshëm prej mbi 30 milion euro. Ky projekt do të sjellë më shumë hapësirë për shërbime tregtare dhe do të ofrojë një gamë më të gjerë të opsioneve për blerësit. Një ndër arritjet më të mëdha të këtij projekti është krijimi i dy sallave të reja me teknologjinë ekskluzive IMAX në kinemanë Cineplexit në Albi Mall. Ky projekt do të sjellë përfitime të dukshme për ekonominë dhe tregun e punës në Prishtinë dhe përreth, me hapjen e mbi 600 vendeve të reja të punës. Albi Group është përgatitur që hotelin Radisson Hotel ta sjellë për herë të parë në Kosovë, i cili është një hap shumë i rëndësishëm në industrinë e turizmit dhe hotelierisë së vendit tonë. Hoteli do të ketë rreth 170 dhoma komode, një qendër spa, qendër fitnesi dhe dhoma konferencash të pajisura me teknologjinë më të fundit. Për të festuar këtë marrëveshje të rëndësishme, i pranishëm ishte edhe zotri David Jenkins, përfaqësuesi i hotelit Radisson, i cili ka ardhur për të përmbyllur këtë akt marrëveshje të rëndësishme. Hello everybody, very great pleasure to be here today to sign this very important agreement for our Radisson Hotel Pristina, which I hadn't realized was behind me, so that's really good. Of course, we're in a cinema, so it makes sense that they're using the screen. Very nice. We're, as a company, we've been committed to the Balkan region for a number of years. You know, we've got hotels in all the major capitals across the region. We entered Tirana 2 years ago, or a year and a half ago, with our Radisson collection. And we've been looking to come to Kosovo. We managed to find a wonderful family and a wonderful company, but especially a wonderful family. I've met everyone today to do business with. And for Radisson, we go into long-term business. For us,
hotel is a major investment for anybody, and when you're diversifying from retail to hotel, it's a great commitment, and we're very, very happy that Albie, the family and the company put their trust in Radisson. We're delighted to be coming to Kosovo. We believe in the market here very strongly. It will generate jobs, it will generate income, and it will generate interest. Ky është një hap i madh drejt zhvillimit të turizmit në Kosovë dhe një moment historik për të dyja kompanitë.